e fitores, matë fëshishmen që ka njërzimi për jetën e dhanën për Zotit, të kërjum jo për me vujt në këtër e vdekjes e në gjëmimin e varët, par dhe me pas, fëshinët njëmët e garancire e lumnis, që kështi për mi kërshën shajtë të tërë dherë më thmarën pikë qafërët e vadanë, për me shpim katën të parëve tanë, e për me nabë sigur në shpëpimin apë shumë, që gjithë njësit i përët e arshme janë. Gjeneria është me shpirtin substancë imateriale parantë që shuët, i padekshëm, e me trupin që mbeshët për me shikju të madhën Zotë, në zëvatimin tonë përdiqëm në veprat të shajtë që do të bajmë, ma si qyshën qenësin, e di me kene një saherë, a thonë që i në artë i Zotë, ta kryojmë në rime në përgjësimin e në përftyrimin tonë, pra zëvidja kryve për Zotët, për lumit për matën. Në plasimin e kohë mas 4.000 vetëve, dhe gëndë të birë në vetë i nushëm, për me dhanë, për më kemi në sëlem gjitho kryesës, ba me diqin e dëshinitit për matën për njërzimin. Gjënëria është kryu të shpari, dhe e zhurt, ovës hovë sarës tiri, Zotit e lazi njadën, për së përnë kryqën e të motët e vetëm. Qëka e thot njërzim të është 2 vjetë atë sot e deri sot vinë me ty gjivu batën për të të herë? E gosëm për rësëm se dhita, unë jam të njallën të jetëm. Kushtë që përsen mu edhe pëse kam dek, kam unë jam. E kushtë që përsen e jetën, në mu kam e pas lumin e pëmatën. Kjo apëm kimi sërën vazën e mota që këti shërën për qëtë njërzimin, për me kënë të qëtë në shpirën tonë, si në jo të kurë në rënë jetë, nuk i mërë tjeta, po i mërë tjeta për lumin e pëmatën. Edhe veç pali thotë, po kese nuk do të ishe kënë eliminimi vdekjes, zhukja vdekjes, feja nuk do kishe pas dherë. Por tu është këtë basa se njëri është i padekshëm, e ka me ardhë qasti kur ka me thanë njëri vdekjes, o ma shuve është viktore tua, o teke, ku është viktore jote? Dhe asë në motha, pra të gjithë nga të bëndemi, se ajë që mesenë dënë sotin, dënë me vepër të mjera dhvane vetë, ka me pas iluminë e pëmatën, për si e thosh për shpari, në kokën zvit, një ka ose dit, ke për altesën së për kamë sëmë. Asë ka padhë sy njërit, asë ka një veshnje, lumnin e pëmatën, që u ka bëngati Krishtë Zotë, i madhë Zotë, të gjitha tyne që e duhet, e besojnë, e hapen zamërën, një mojnë të formë, zbërtojnë lishën e ti, e shopin dilën e lumnin e pëmatën me të një qëllorëm. Vërëm që kjo fjallë të hinë veshët e gjithë njëzme, e të gjithë atyre që duhen pështimin e jetës tyne, të hinë në zamët e tyne, të shumën që janë kërve për dhe Zotit, se janë bitë Zotit, janë të kryon për lumit për matën me të një qëllore. Në ima Zotit, kjofë në zamët e gjithë, me pashën, bekati e në një përmëshim. Miku juj, laj juj, kardinali do më rësti. Prishët një matë, bekime Zotit, për smit, familjet, për gjithë popën shqiptarë, për pashën, në këtë handa e bosë, ashtë më dhe për në Ukrajinë e në Rusi, që shpjithë shajtë shnejtë manët e lesëve, të i venë pashën e vlasnisë, të mirë kuptimit dhe bujarisë për shpërbim e pamatër që kështë zotë të duha për gjithëme. Kjo është të tëmë për të njëtën. Pashë e lëbëdoni të gjithë.